Vazhdojmë me zhvillimet në Kosovë, në Prishtinë është duke u mbajtur Festivali i Filmit për Romët, ku do të shfaqen rreth 24 filma që trajtojnë jetën e këtij komuniteti. Organizatorët thonë se festivali është një mundësi e mirë për të tejkaluar paragjykimet për komunitetin Rom, por edhe për të bërë thirrje për përmirësimin e jetës së këtij komuniteti i cili përballet me sfida të shumta. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Për 5 ditë me radhë në Prishtinë do të mbahet Festivali i Filmit i Romëve dhe për Romët. Rreth 24 filma do të shfaqen nga e gjithë bota që sipas organizatorëve janë punuar me kujdes, posaçërisht për të zhmangur paragjykimet që jo radhë kanë ndjekur komunitetin Rom. Drejtori artistik i festivalit Sami Mustafa thotë se kjo ngjarje kulturore ka një rëndësi të madhe për komunitetin Rom në Kosovë, por edhe më gjerë. One of our main ideas to bring to show Roma films are not only to show Roma films and to Një nga idetë tona kryesore për të treguar filmat rom dhe jo vetëm për të treguar ato dhe që ato vetëm të shikohen, por që të shikohen nga komunitete të ndryshme dhe të flasin për tema të ndryshme në një dhomë, dhe këtu vjen ideja e shkëmbimit dhe në një mënyrë integrimi në Kosovë, tha zoti Mustafa, duke nënvizuar se këto tema u kujton të gjitha komuniteteve në Kosovë sfida, ndryshimet dhe përparimet çdo ditë. Dërsa për Muhamet Arifin nga Balkan Sunflowers, kjo ngjarje ka një rëndësi të madhe për komunitetin Rom, por sipas tij ende nuk po arrihet që të thyen stereotipet dhe paragjykimet ndaj këtij komuniteti. Mirë, ky festival është specifik për komunitetin Rom dhe jo, nuk i ka vit të thej stereotipet sepse ka shumë paragjykime, ka segregim, ka stereotipe ndaj këtij komuniteti, ka dhe nga komunitete tjera, por posaçërisht për këtë komunitet. Nga veshëshia kosovare, shpesher këmdet trajtohet si maxhup, di që është fjallë diskriminuese, segreguese dhe shumë eron për këtë komunitet. Përfaqësues të komunitetit Rom ende vazhdojnë të përballen me shumë sfida, si që janë shkalla e lartë e varfërisë, integrimi në institucione dhe mungesa e arsimit të përshtatshëm. Autoritetet në Kosovë thonë se janë të përkushtuara për përmirësimin e gjendjes së këtij komuniteti, i cili edhe më tej përballet me sfida të mëdha. Kosova ka hartuar një strategji për integrimin e këtyre komuniteteve nga viti 2009 deri në vitin 2015, por zoti Arifi thotë se deri më tani është bërë shumë pak për zbatimin e kësaj strategjie dhe integrimin e këtij komuniteti në jetën shoqërore të Kosovës. Duhet të them që problema e madhe është edukimi i të rinjve posaçërisht, që automatikisht është sidhë rrjedhojnë e punësimit, ose pa punësimit mund më mirë. Mund të thonë lirshëm që 99% e këtij komuniteti nuk punon fare, askonesh. Pastaj një problem shëndetësore, socioekonomike, është përfarsimi, vendimarrja. Tash zhvillohej e gjitha këtyreve, për prandaj 5-6 muaj dikon rreth shumë afër 800 familje nga ndoja e Kosovës. Zhvillohej kësaj në dështimit të integrimit të tyre ose inclusion për gjithë përfshirjes në shoqërinë kosovare. Zoti Arifi thotë se kriza politike në Kosovë ndikon edhe më shumë tek ky komunitet. Po shkruaj sepse ka shumë dokumenta politika që nuk implementohen, edhe janë është qeveria ajo e cila do të siguroj monitorimin e tyre, implementimin, monitorimin, raportimin e tyre politikave. Unë shpresoj që tash Bashkimi Evropian do ndikoj pak më shumë dhe qeveria Kosovës, pasi që është edhe prioritet në integrimi Evropian, e për më integru në Evropë do të më plesu disa kushte, e sërse që edhe raporti Burgesi ka të regu që do të më pas kujdes më të malë në dakti komuniteti, edhe sërse që qeveria, në momente që formalizohet, do të merë përsi për dhe seriosisht obligimit e veta. Organizata ndërkombëtare kanë bërë thirrje vazhdimisht për përmirësimin e gjendjes së këtyre komuniteteve, të cilat siç thuhet duhet të angazhohen edhe vetë në procesin e integrimit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.